Ai që fliste me kohën dhe përtej saj, ka njerëz që jetojnë në kohën e tyre, ka të tjerë që e sfidojnë kohën, por janë shumë të paktë ata që e tejkalojnë atë. Në heshtjen e një qyteti që po zgjohej me historinë, lindi një dritë, një njeri që do të ndryshonte përgjithmonë jetën arsimore, shpirtërore dhe kombëtare të Ferizajt. Hafiz Ymer Shemsiu, njëshi i Ferizajt më shumë se hoxhë, më shumë se poet, më shumë se luftëtar, ishte vetë ideja e një kombi që lufton për dije, për gjuhë, për atdhe. Lindi më 1895 në Prishtinë, në lagjen e Muhaxhirëve, fëmijë i një familjeje të dëbuar nga Prokuplja. Moshë të njomë, u rrit në Ferizaj nën kujdesin e dajës Haxhi Pllana, dijetar i formuar në Stamboll e Kajro. Profesor Musa Kraja thotë, Hafiz Ymeri vazhdonte të punonte me përkushtim për Shqipërinë e plotë dhe nuk u josh asnjëherë ndaj synimeve ideologjike sllave e të tjera, ai kishte për ideal Shqipërinë etnike dhe nuk u pajtua asnjëherë me lëshime. Ai nuk ishte veçse një hoxhë, as vetëm një mësues, as vetëm një poet, as vetëm një burrë që fliste shumë gjuhë dhe memorizonte Kuranin si melodi qiellore. Ai ishte më shumë. Ai ishte një degë që u rrënjos në shpirtin e popullit dhe çeli në kohët më të errëta për t'i thënë dritës se ende kishte vend. Autodidakt i shquar, poliglot dhe hafiz. Ai zotëronte më shumë se gjashtë gjuhë të huaja, gjuhën gjermane, gjuhën perse, gjuhët sllave. Titullin hafiz e mbrojti në xhaminë e boshnjakëve, duke e bërë krenari të qytetit. Profesor Doktor Ramiz Zeka thotë, Studiuesit e quajtën Bardi i Kosovës ai e sfidoi policinë serbe duke u mësuar shqip nxënësve e popullit, duke shkruar dhe shtypur shqip. Edhe studiuesi tjetër, Doctor Sadik Mehmeti për Hafiz Ymerin, thotë që ishte autor veprash fetare, didaktike dhe atdhetare, disa të shkruara në shqip Me alfabet arab, ai hapi shkolla shqipe në Ferizaj, Sazli e Talinoc. Ishte poeti i parë, i njohur i Ferizajt, autor i veprës madhore Nazim Gafurri. Në netët e errëta, kur pushteti digjte librat dhe mbyllte dyert e shkollave, Hafiz Ymeri ndizte dritë me Zot mos u tremb, u thoshte nxënësve. Shkronjat janë më të forta se hekurat. Në mëngjeset e ftohta të Ferizajt me çallmën mbi ballë dhe librat nën krah, ai ecte si një ushtar pa armë, por me fjalë që vrisnin harresën. E kishte varrosur dhimbjen thellë fëmijët e tij, të vegjël që shkuan në amshim, pa thënë as baba. Ditët e urisë dhe të burgut, humbjet e mëdha që i shndërroi në poezi, në këngë, në lutje, Në emër të miskut, lulet lakshtue, afër duket lindja e diellit tonë, mora pendën hartim me shkrue, dashurinë e bahçes tonë. Flakoi dielli sa kuq njo boj, edhe në mes me t'zi o shkru, a i thue Remzit, ku do t'na i lshoj, ne t'mjerëve, me na rrezu? O bylbyl, sa mire po këndon, shi sa fort po më perget mu. Natë e ditë qi po vajton, mu bashku me vllaznit tu. Muhamet Pirraku thotë, Ta mbrosh fenë islame ishte luftë për kombin shqiptar, ta mbrosh gjuhën shqipe ishte heroizëm kombëtar. Hafiz Ymeri ishte ideolog lëvizjes së rezistencës shqiptare, Ai veproi në Mbrojtjen Kombëtare të Kosovës, Partinë Bashkimi, Drita, Lidhjen e Dytë të Prizrenit, e organizime tjera të kohës së tij. Kryeministri Albin Kurti për Hafiz Ymerin thotë, Krahas Hasan Masuricës, luftoi me armë në dorë kundër pushtuesve bullgarë e serbë gjatë Luftës së Parë Botërore. Ndërkohë edhe Studiuesi Ramadan Shkodra thotë, mori pjesë aktive për realizimin e Shqipërisë etnike, duke ngjallur armiqësinë e pushtetit serb ndaj tij. I përndjekur nga regjimi komunist, shëndeti iu rëndua. Në maj 1945, mbylli sytë përgjithmonë. Në vendin ku ndezi dritën e parë të dijes shqipe. Studiuesi Roald Hysa thotë, Renditet ndër 30 figurat më të shquara të shekullit 20 me kontribute të ndjeshme në shoqërinë shqiptare. Hafiz Ymeri është udhërrëfyes i së ardhmes. Fjala, armë, dija, mburojë, çdo shkollë shqipe e libër i hapur është pjesë e amanetit të tij. Doktor Mehdi Hyseni thotë, një nga personalitetet e shquara kombëtare, fetare dhe atdhetare. Hafiz Ymeri nuk ishte vetëm histori. Ai është shëmbëlltyrë, ai është dritë, ai është rrugë. Le ta kujtojmë me nderimin që i takon. Lamtumirë, populli im. Për ty dhashë atë që mund ta jepja, pasurinë, familjen, veten, për ty do të vijnë ditë më të mira. Këto ishin fjalët e fundit të Hafiz Ymer Shemsiut. Ai e mëson se arsimimi nuk ndodh vetëm në shkollë, ndodh në shtëpi, në xhami, në fushë, në burg, në këngë, në lutje. Na mëson se patriotizmi nuk është thirrje me zë të lartë, por veprim i heshtur, i përditshëm, të mësosh një fëmijë të shkruajë, të bindësh një të ri, të mos largohet, të qëndrosh i drejtë kur të tjerët përkulen. Pyetja e vërtetë nuk është, kush ishte Hafiz Ymeri, por kush nga ne do të guxojë të jetë si ai sot, në një kohë ku kombi ka nevojë për zëra të urtë, për mendje të formuara dhe për zemra të pastra, ndoshta më shumë se kurrë, kemi nevojë për të rikthyer figurën e tij, jo si monument, por si model. Hafiz Ymeri nuk kërkoi kurrë lavdi, por nëse do të jetonte sot, do t'i mjaftonte të dinte se brezi që vjen e njeh dhe e ndjek. Jo nga detyrimi, por nga mirënjohja. Në çdo gur të vjetër të Ferizajt, në çdo mëngjes të fshatrave të Kosovës, në çdo alfabet të shqipes që u ruajt nga flaka e pushtuesve, është pak nga ai, në një vend ku shumë u përkulën, ai qëndroi si mal. Të mos harrojmë, të mos harrohemi. O Hafiz Ymer, o dritë e Kosovës, jetove pa fëmijë, por le pas një komb. Në çdo nxënës, në çdo zemër shqiptari, rron trashëgimia jote si këngë e Zotit tonë. Në çdo alfabet që ruajte, në çdo varg që shkruajte, në çdo zemër që ndrite, ti je prani që s'shuhet kurrë.